E përshëndetje të nderuar miq. Mirë se po takohemi në emisionin tonë të radhës në kanalin informativ Medvegjasat. Medvegjasat ju mban të informuar me më të rejat nga vendi dhe rajoni, duke sjellë figura dhe personalitete më të shquara nga bota e artit, kulturës, shkencës, politikës dhe shumë çka tjetër. Kur jemi tek arsimi shqip në komunën e Medvegjës, janë kolosët tanë pishtarë, të arsimit të Shqip, të cilët mbajtën në gjallë gjuhën dhe kulturën tonë Shqipe në rajonin e Medvegjës. Ata janë pishtarët tanë të cilët luftuan balë gjdo beteje, balë gjdo svide, vetëm e vetëm që gjuha jonë Shqipe të përcilët brez pas brezit. Me mua sot në studio vjen një misafir, një figur e ndritur e arsimit të Shqip në komunën e Medvegjës. Është një humanist i cili vjen nga Medvegja, mirë po jeton dhe vepron në fushë Kosovë. Me mua në studio i nderuari profesor zotri Sadri Emini, mirë se erdhët në studion e Medvegja sot. Faleminderit, mirë se ju gjeta. Është knatësi t'ju kemi në studion e vendasve tuaj në studion e Medvegja sot. Gjithashtu është knatësi imi atë jemi prezent sot në emisionin tuaj. Emri juaj, figura juaj është jashtëzakonisht e njohur, është shumë e mirë njohur, sidomos nga ish nxënësit tuaj, nga nxënësit aktual tuaj, nga kolegët tuaj. Mirë po, për pak minuta, nëse ka mundësi të na tregoni një prezantim tuaj, kush është Sadri Emini, e dim që rrjedh nga Medvegja, diçka më tepër rreth familjes, fëmijërisë tuaj. Sadri Emini, kam lindur në Tupall në vitin 1962. Në 17-18-62, shkollën fillore e kam mbaruar në Tupall, shkollën e mesme e kam vazhduar në Prishtinë, me qenë se atë kohë nuk kishte shkollë shqipe në Medvegjë, andaj, pak më falë se... Nuk është problem. Andaj u detyruam që shkollimin e mesëm të vazhduar në Prishtinë. Ishte ajo gjenerata, thunë se unë e kam mbaruar në vitin 1908, në ishte ajo kohë e demonstrata, pas përfundimit të shkollës mesme, kam shkuar në shërbimin në ushtarak, postojnë Slovenisë. Pas përfundimit shërbimit ushtarak, më vazhdoa shkollën e lartë pedagogjike, drejtimi fizik, kimi. Pas përfundimit studime, kam punuar në Energoinvest Sarajevës 4 vjetë, cilët kanë qenë në teren në Prishtinë. Mirë po në vitin 1989, me 13 shtatorë, kam fillu punën si arsimtari fizikës në shkollën fillore Zdenel Hajdini në Tupall dhe Bajtserinës. Pra jeni diplomuar në lëndën e fizikës. Fizik-kimi. Fizik-kimi. Dhe asë sa kam lexuar, do thotë ju jeni ndër arsimtarët e parë të diplomuar në shkollë, të cilët në shkollën e Medvegjës që keni edhe në mësim aso kohë. Po, atëherë arsimi shqip në Medvegjë ballafaqohej me mungesë kuadrove. Edhe kom shku me të vetmin qëllim të parë rrethana në cilat po zhvillohet arsimi, kom filluar me qenë se unë kisha dy drejtimet, arsimtar të fizikës, të kimisë ka pas diplomuar, të fizikës atëherë unë u përcaktova që punën tim, aktivitetin tim të vazhdoj në vendlinje. Shumë mirë. Na flisni pak rreth periudhës taso kohë arsimi shqip, edhim se është ballafaqur me shumë sfida, ka qenë gjendja politike në vend, mandej kushtet ekonomike, sociale, si keni arritur, do thotë, të edukani brezat në ato rrethana? Në atë kohë, kemi qenë punësuar kryesisht si kuadra deficitar, kuadra diplomu, filloi një gjeneratë e re, edhe mirë po, si që thate edhe ju, ndryshuan rrethanat politike. Unë atë kohë këmë punua dhe në Tupall dhe në Bajtserinës, mirë po filluan proceset politike kur ndryshimet prej plan programe, ndryshuan plan programet, pastaj ndrimi kuadrëve, drejtorave, si në Kosovë, si kur edhe në Serbi, që neve na veshtersoj punën tonë, ishëm si trije dhe ishëm në nënpërcjelljet tutbës atëherë, se filluam edhe me disa aktivitete politike, kemi qenë, jam ndërthemeluës të partë partisë për veprim demokratik, pasaj kohë, bashkë me Abaz Kadriun edhe Aslan Beja. Një dy vite jam marrë me politikë, mirë po prej asaj kohë, jam tërhek nga politika, jam përkushtu ma shumë ka arsimi.
kushtet në cilat kemi punu kanë qenë me dëvërtet fështira, sepse për të tuë prej të polës në bojtë si arins, ka qenë munges e transportit, ka qenë dikun distanca të polë me 25 km, pastaj me autobus në bojtë si arins, kishtë edhe munges të autobus dhe ishin sankcionet asaj kohet, derivate, kështu që na balafaqoshim edhe me punën e transportit. Mirë po ja dulëm, desi derin vitin 1992. Pra, pavarësisht kushteve të vështira aso kohë, dashuria dhe vullneti i madh për t'i kontribuar arsimit kam poshtur gjdo loj svide, gjdo loj beteje, apo jo? Si qëndron arsimi sot në Kosovë? Deri në vitin 1992 ju keni punuar, do thot keni kontribuar arsimi të Shqip në Medveç. Nga vitin 92 keni filluar me mësimdhënjen në Fushë Kosovë, në Mihail Gramenë, apo jo? Si ishte periuda aso kohë, kur ju filluat mësimdhënjen këtu? Edhe para se të filloj punën në vendlindje, këm qenë interesum që punësohëm në Kosovë, mirë po aso kohë ka qenë shumë fështirë. Në orë deri të një vend i punës, mirë po atyre ishte ajo kohë e okupimit, edhe rasisht erdha në Prishtinë, një kolegi imi thotë është një vend i lirë për fizikë, edhe të nesër nën fillova punën në shkollën Mihail Gramenë, dhe sot dhe asaj dite jam veç gati 30 vite që jam në shkollën Mihail Gramenë. Ju shtroni detyrën e zëvëns drejtorit shkollës Mihail Gramenë, nga cila periudhë? Nga për vitin 2018. Në atë kohë, me qenë se numëri madhë në shkollën Mihail Gramenë është numëri madhë në zëvëndzëve, atë vetu detyruëm me ciklin e lartë kalujem në objektin në shkollës Daud Bogujevci. Edhe drejtoria arsimit edhe vendimi ka qenë edhe i kryetarit, që me ciklin e lartë kalujem në objektin në shkollës Daud Bogujevci. Atëherë jam emëruar si ushtrues detyrës për një vit, ndoshta ka qenë edhe për mua një sprovë e madhe dhe të ballafaqohem me sfidat mëdha, sepse 10 vite kanë prit nxënësit e Daud Bogujevci të hynë në atë objekt, na erdhëm edhe objektin ka qenë totalisht i papërshtatshëm për kushte, pa ujë, pa rrymë, mirë po ishte vetëmja zgjidhje për një vit. Erdhëm, kim pas sfidat më dhaja me prendret, me nëzënsit e Daud Bogujevcit, mirë po ja te i kalun falë bashkëpunimit me drejtorin e shkollës Sabrizi Gollin, i cili ka qenë edhe prend i shkollës tonë një kohë gjatë, kryetari këshillit prendve, falë tina e kimi te i kalua. Ashtë prit që do të kemë problemet më dhaja se kje lagje nifet si lagje pak ma problematike, mirë po këm pas edhe për krajën e kryetarit se isha në stres tash një objekt i përfunduam edhe dvish me 800 zënës, mirë po kisha për krajën e plot kryetarit, tha me 3 shtator po e fillojme dhe filluam, kështu që përfunduam një vit, mjaftë mirë që edhe nga organet e sigurisë kanë qenë të knaqën që nuk kanë pas të lashe, kemi përfundu në njërën matë mirë të mëndshme. Shumë mirë, është një sukses i cili, do thotë, është sukses falë uhecjes uaj? Këm pas për krajët madhe nga prind, më kanë thonë shumë herë, më kujtohet një rast në aeroport, një prind thotë njëri merituar në vendin e duhur. Ishte para se t'ja fillojnë procesit mësimor, aja ishte një nëzitje madhe për mua. Mirë po, gjdo herë, kur për cilë gjeneratat, gjeneratat e mija vesh janë mjek, janë në për ministri, unë burëm, ku do që shkoj, është e pa mundshme mësme hasë, një nëzën stimin, të asaj ko si do mësë, edhe të para luftës, po dhe pas luftës që është ndoshtë edhe merite, jam jë si do mësë në mjekësi, kur unë këtu këmë dhona dhe kimi, më falenderojnë për punën time, se në fakultet mjekësi së kërkohet fizika, kimia në lanë prioritare. Edhe ata, dhe me thonë, është një arritje madhe dhe imja për suksesin e tyre. Sigurisht është një ndjenje jashtëzakonshëm kur vlerësohet nga nxënësit, ishë nxënësit, sidomos edhe nga prindërit, është diçka jashtëzakonshme, një ndjenjë që nuk mund të përshkruhet as me fjalë. Mund të na flesni pak periudha kur ju shprëngollët në Fushë Kosovë, si ju priti
stafe me cilët vazhduat punën këtu si një jardhur nga Komuna e Medvegjës? Ka qenë, edhe pse kemi qenë në përshpia private, ju tregova se kush ka qenë iniciator që në dve, edhe po sa njëftoj, tha, është e dinë se në Kosovë punohet pa pare, sistemi i arsimit është jashtë objekte shkollore, rroga është 20 euro, 20 marka në vërtet, mirë pas o kohën e fillova punën edhe në Mihail Gramena, në Matiçan, edhe në Gjergj Fish punojshan në tri shkollat, kështu që më kanë prit mirë. Unë jam falënderues edhe prindve edhe nxënësve të asaj kohe që kemi qenë në për shtëpit shkolla, për një kohë shumë të shkurt, arrita një autoritet shumë të madhë, tek prindrit, sepse një kohë gjatë kishë pas munges të arsimtarit, kishë mungu arsimtarit cili o tënë të prej ferizajt, atëherë më kanë prit ngrësisht. Nështë edhe ajo ka qenë në nëzitje që unë më stalëshoj Fushkësua, edhe pse vetë banën në Matiçan, po Fushkësua në kam vend që... Në thotë, banani në Matiçan dhe punani në Fushkësua. Tashmë edhim së fundi që do të lëshohën në funksion, sepse shkollat të ndë nuk kanë filluar punën e tyre dhe dy shkollat reja, po jo. Si është puna e tyne? Me qenë se para dy viteve, pas ardhjes nga me Daud Bogujevcit, ne kemi filluar punën në objektin e ri që është në Lagjën Dardania. Në momentin që unë jëmë emruat të një zavens drejtar, ku në kalu me ciklin e ullë, një pes, me disa paralele përveç klasëve të para, tjerat edhe një pjesë kanë betë në objekt Mihail Gramenës. Si vjetë është në prag përfundimit edhe objekti në Lagjën Apollonia, kështu që me vendimin e DKA-s, si vjetë do të pavarësohemi tri shkollat për shkak numrit madhë. Për momentin Mihail Gramena numëron afër 3800 nxënës. 3800, që është një numër shumë i madhë i nxënësve. Atëherë, gjatë kësaj kohë, sa unë e ku menagju o shkollën e re, diku 1300 nxënës kanë qenë në objektin ku unë e menagjaj. Tash, ne kemi marë vendim, i kemi ndarë në basë lagjeve, është edhe ndarja nxënësve në basë lagjeve, kështu që pritet në shtatorit filloj edhe në fund të shtatorit, ose fillimi të torit edhe objektin Lagjën Dardania. Me vendimin e DKA-s është bërë një kërkesë që edhe shkollat të emrohen, ne i kemi dërgu edhe emrat e shkollave, shkolla ku unë do t'jem, tash për momentin njëm zavens pritet të emrohen drejtar, do t'a mboj emrin akademikut të Idrizajeti, ndërsa shkolla në Lagjën në Apollonia është Haki Bajrami. Për Idriza jetin s'kem që ka të folim se e dim, kretë, kur shash? Është një lajme shumë i mirë që një shkollë në komunën e Fushë Kosovës të mbaje emrin e akademikut Idriza jeti, vendasin tonë nga Medvegja, është një lajme shumë i mirë dhe ne shpresojmë që të miratohet ky emrin. Kuvendi komunal në Fushë Kosovës, unë i falenderoj edhe gjithë këshiltarët e kuvendit komunal sepse kanë miratua. Është miratuar. Është miratuar. Ta shpritet vendimi i ministris, jemi në pritje, kështu që edhe për Medvegja, se sigurisht që do tjetë një nderi madhë. Ashtë jashtë dhe ta shedhon të kalion pozitën e drejtorit, edhe pse në bas të ozimit administrativ shkolla me 1000 nxënës, do të aketë edhe drejtorin edhe zavens drejtorin. Unë me dokumentacion jam zavens drejtor, që normal, nuk është me rëndësi, a do të ndetëm unë zavens drejtor, që limi është që shkolla të emrohet me emrin e Idrizajit. Nuk që në peshë të konë, a do të jemë pozitën e drejtorit, apo zavë vetëm të arrijet që limi. Një modesti jashtë zakonshme nga na juaj. Ka qenë propozimi imi edhe kryetarit, ndoshta para një vitit, ne kemi marrë këtë vendim që nuk e kemi bo publike, shkaku se nuk e kemi qenë të gatshëm me shkollën tjetër, për deri sa tani ka përfundoj edhe ajo, kështu që ne do të pavarësohemi nga shtatori në botë gjitha përgatitjet. Janë bërë përgatitjet. Përgatitjet janë bërë. Tash do të fillojmë me ciklin 1-9. Deri tash kumë qenë 1-5, tash fillojmë shkollë e plotë. Shkollë e plotë, e mes me oltë.
Shkolla mesme e Ulët, Idriza Jeti. Është një nder i madh, na nderon për gjithë neve, gjithë popullatën shqiptare, jo vetëm për Medvegjen apo jo. Janë bërë përgatitjet thatë për fillimin e vitit të ri akademik. Gjitha përgatitjet janë bërë me qenë se ka qenë vendim i ministrisë, të po edhe gjendjen në cilën po ndodhemi tani. Mirë po shkollat janë përgatit, është ato mbrana mundësive janë dezinfektuar, tash pritet vendimi i fundit, a do të fillojmë në grupa, do të fillojmë, krejt në varet prej ministrisë se si do t'ja fillojmë. Ka qenë, deri tash ka qenë ngarkesë madhe, sidomos për drejtorinë e shkollës, deri sa ti funksionon dy objekte ndara. Ka qenë një ngarkesë madhe edhe për drejtorin Ismeti, edhe për koordinatorin e cilësisë, Mimozën, se shkolla Mjal Gramenë numëron gjithsej me staf teknik 134 persona. Do me thonë që janë staf. Personeli është 134. Nëse tash ndodhemi në gjendjen pandemike, stafi është i vaksinuar dikon vetëm 27 prej gjithë tyre, janë të pa vaksinuar. 27 të pa vaksinuar? Po, tjerë 55 e kanë dozën e parë, 52-ën, kështu që jemi të gatshëm për fillimin. Janë edhe në pritje tash, këto ditë nuk kemi edhe informacione edhe tjertë që kanë bo termine, mirë po javën e kaluame, kemi pas në 27 që kanë qenë pa vaksinuar. Besoj që edhe ata kanë obligim që të vaksinohen, sepse është bërthirje. Është bërthirje që edhe ata të vaksinohen, po besoj që deri në fund, deri me 27-ën kur pritet të fillojnë, edhe ajo pjesë mësim dhënëse duhet të vaksinohen. Po, me libra është furnizuar shkolla me libra, me mjete shkollore? Janë mjete mësimore janë në shkollën Mjal Gramenë për gjithë fushësohën. Tani pritet edhe shpërndarja e tyre prej të hanën, sigurisht që do të fillojnë. Me qenë se grumbullimi i tyre bëhet në sallën për shkak të kushte në sallën e edukatës fizike, janë caktuar arsimtarë të mësimdhënës që merren me ndarjen e këtyre librave. Kështu që po besoj që ne do të jemi gati tash, krejt varet nga instituti apo nga ministria, ata të hanën e kanë një takim zyrtar, do të dalin, a do të fillojnë, apo mund ndodhë që edhe mund të shtyhet, nuk varet prej nesh. Ne si shkolli kemi bërë përgatitje. Shumë mirë, kjo është më e rëndësishme edhe për prindrit, edhe për stafin, do të thotë për nxënësit, të cilët pritën tashmë veç po besojmë që do të fillojnë arsimi ashtu siç duhet me datë 27. A do të kemi mësimdhënje aktive me prezencë fizike, apo do vazhdojmë atë planin B, si që ka qenë online, kjo varet nga ministria? Kjo varet nga, me qenë se fushkojësor, sidomos shkolla Mjal Gramenë, Daud Bugujevci dhe Selmën Riza, kemi të bojmë me numër të madhë, e mjerat mjerës ka qenë të fillohet me grupe si kur vitin e kaluar. Mësimi online e kemi pa, jemi balafaqu vitin e kaluar, ka qeni dështu. Nuk ka pasur efekt. Ka pas munges të pajisje elektronike, njerës nuk kanë mundësi të paguin internetin, një mungojnë laptopi, gjitha ato. Kushtet e vështira ekonomike. Disa dhe neglizhojnë, thjesht, mirë po prezenca fizike është me mirë edhe me grupe, është ma mirë se sa të shkohet mësimin online. Është edhe ne kemi bërë përgatitje, do me thonë, gjitha opcionet, si do që tjetë, atere nëse shkohet me grupe pak, orat do tjetë 30 minutë, nuk ka mundësi. Ma shumë se ne kemi numrin e madhë në për paralele, ta është në basë që saj ndarjes që e kemi bërë zënale, e kemi zbrit numrin prej 42, dikun 32-34 në për... Në zënës për klasë. Në zënës në për klasë. Kështu që edhe nëse punohet me grupa, atëherë e zbut pak. Po, bësej që po. Është, sa i përket mësimit me prezencë fizike, sidomos është në dobi për në zënësit fillores, sidomos ata që kanë filluar tani më startojnë me klasën e parë. Për ta shumë vështirë të fillohet mësimi online. Për ta është edhe klasa e 5 edhe klasa e parë, është edhe mendim edhe ekspertve që ata të fillojnë në prezencë fizike, sepse ta shpënisem prej shkollës ku unë jam. I kemi 6 klasë të parë. 6 klasë të parë. Si vjetë është rritë numëri në zënëzve në klasën e parë, i kemi gjithse 18 paralele në 3 objekte. Shumë. Janë,
Kështu që do të jetë një handicap shumë i madh nëse fillohet online. Deri sa fëmia nuk e njeh mësuesën, nuk ka kontakt fizik me mësuesën, nuk mundet me pas rezultate. Rezultate, së vërtet. Besoj që nëse shkohet me klasët e para deri në 5-6, në vërtet, sa ata tash kalojnë prej ciklit fillor me arsimtar tash, deri tash një mësuese tash kanë 13 arsimtar, 14 arsimtar, kështu që prezenca fizike në shkollë do të jetë më e përshtatshme. Po, është shumë e vërtetë. Pra, sa i përket nga ana e shkollave, përgatitjet janë bërë, janë dezinfektuar shkollat, librat pritën të vinë dhe të shpërndahen. Do të gjithë shka mbetet vetëm tek vendimi i qeverisë, si do të startojmë. Një laramani, një bagazh juaj, jashtëzakonshëm laramani përvojash. Nëse ka mundësi të ndani dy përvojat juajat më të mira të jetës suaj deri më tani? Për qytetarët, për shikuesit tanë që në ndjekin? Para, dhe me thonë, me qenë se na për 10 vite ishëm në për objekt, në për shtëpi shkolla, gëzimin më të madhe kemi pas kur kemi fillu punën në objektin e shkollës Mihail Gramen. Aja ka qenë një ndjesi shumë e madhe, më kujtohet të atëherë kemi fillu procesin mësimor 99-2078 në zanës në Selmanëris, edhe tash për 20 vite, në kemi arriti kemi 3800 nëzans. Kjo është një përvoje imja që këmë pas rastin edhe të përcjell generata të e për të mira, nëzans të mirë, që jam falënderues për ta edhe i përgëzoj ku do që jam. Edhe mjek, edhe inxinjerë, edhe arkitektat, gjitha lamive, ata janë një kontribut i juni, jo vetëm i imi, po është i gjithë. Neve, sepse nuk mund të them që këmë punu vetëm unë, po kemi punu gjithë. Imi mundu më rena kushteve të japëm atë kontributin tonë maksimal. Mirë shumë, keni nostalgji për Medvegjen? Me thënë drejten, une tash edhe pse jam largur një kohë gjatë prej Medvegjes, mendjen e kemi çdo herë atje, e dim se dhe atje arsimi Shqip tash balafaquat me sfidat më dhaja, është mungesë, në zanëzve në për shkolla se shpërngulja ka ndikua shumë, kështu që atje është një numër shumë i vogël që rizikon ndoshta një ditë edhe të vjen deri të mbyllja shkolla. Vërtet. Kështu që unë kisha bën një apel që edhe veti takoj asaj treve të kthehemi, të investojmë në Medvegj edhe t'ja kthejmë dignitetin që shka qenë për para. Pavarësisht që një pjesë e medvegjasve jemi në Prishtinë, fushë Kosovë, Ajvali, më shumë shumë diçka më bë më shumë, bar që ato shtëpi tjera në vojmë, t'i kthejmë pak jetës normale që për neve, ku do që jemi vend më të mirë se Medvegja nuk ka, është Tupolla, është vendindja ku ti je rritë, aty e ka kalu fëmirin, kështu që në të ardhmen mendojmë që ndonjëherë edhe të kthejmë, pse jo. Një mesazh shumë i mirë, një thirrje jashtëzakonshme, vrejet një humanizëm dhe një atë dhe dashuri në zemrën tuaj, jo vetëm kontributi juaj një mësim dhënje në edukimin e brezave, por edhe kontributi juaj edhe në çështjen e atdhejot, sepse ju tashmë së fundi jeni zgjedhur edhe si antar i këshillit te klubi Vendlindja, te klubi Trojet, apo jo, s'është kështu? Po. Deri tash nuk u marr pjesë, më thon drejtën nuk u marr pjesë për shkak të angazhimeve. Herën e fundit isha në takim, jam në mesin e kryesis, por atë dita dhe në vetë prezenca ime njerës me një herë hezitoshin mos kom për kandidat për kryetar se tash ban ato zgjedhjet e reja, nuk kam pretendime, mi thonë drejtën për shkak të angazhime se ka njerës aty që kanë kontribu ma shumë se une. Kështu që atë dilemë pja u hjekë se nuk kam do një pretendim. Nuk ka pretendim për kryetar. Jo, për kryetar, jo, unë jam i angazhuar në shkollë, kështu që unë jam gjendje të ju ndihmoj, çka do që kanë nevoj, mirë, po për postin e kryetarit nuk mendoj se bëhet një ngarkesë pak ma shumë për mua, dhe pse ndoshta ata nuk kanë aktivitete çdo di, mirë, po është një angazhim edhe atje, mirë, po çka do që të kenë nevoj, jam. Është kontributi juaj aty, dhe më thotë i cili pavarësisht qka do qoftë nevoja, ju jeni aty. Qka do unë edhe ditë më ledhe në fundit, ju këmë thonë, qka do që
ka nevoje kini për krajin time. Pra një kontribut i jashtëzakonshëm edhe në fushën e arsimit, po edhe në fushën e çështjes së vendlindjes. Jeni ju pra një figurë e cila, do thot një figurë ndritur, e cila ka kontribuar dhe vazhdon të kontribuojë në çështjen e vendlindjes. Edhim është pasivizimi i adresave në Medveç, kemi Këshillin Nacional Shqiptar në Selinë Preshev, zyra ndërlidhse në Medveç, e cila çdo ditë bën regjistrimin e adresave të pasivizuara. Janë edhe disa persona të quaj ashtu, të cilët po mirën me këto çështje. Besoni që një ditë do të ketë një rezultat pozitiv në këtë drejtim? Besoj se po, tash është marrë pak seriozisht edhe çështja e adresave, ndërta jam me dhënë që para 4 vite më është pasivizuar adresa, a fat në pasaport këm pas deri në qershor vitin e kaluam. Kështu që prej vitit kaluam edhe unë jam pa pasaport, mirë po fatbarësisht unë kam dokumentacion të Kosovës, se mbjetoj që sa vite, mirë po është një pjesë dërmuese që nuk kanë adresa, kanë me, si thuhet, pezull, as nuk janë me në Kosovë, as në tash problemin më të madhe kanë edhe të vaksinimi, si do të bëhet edhe vaksinimi i tyre në këtë kohë. Po shpresoj të i po edhe angazhimin edhe të Muarremit edhe të Florës, po besoj që një ditë do të kthehet. Kjo sa është një e pa drejtë që është dikujt të jo. Nuk besoj që ka dikun në botë që mundet kur ti e kje tokën e kje shtëpin edhe nuk kje drejtë kthehesh në vendlinje. Po shpresojmë se jenë të edhe në maksimumin edhe zyrja që është hapën me dvegj, po besojmë edhe tash me presion e matë qeverisë, do shta edhe instancat më të larta do të merren tash me këtë problem, se nuk është vetë problem tash i mbrëmshëm, po ky tash ka dalë edhe në sipërfaqe edhe jashtë, po shpresoj që një ditë këto dokumenta do të kthehen me dhëgj. Shpresojmë që edhe qeveria aktuale, edhe pse ka para sa ditësh edhe kryeministri Kurti kishte përmendur çështjen e pasivizimit të adresave, po shpresojmë ndoshta në një të ardhme edhe qeveria e Kosovës, po edhe qeveria e Shqipërisë të ndërmarin diçka në drejtim të kësaj. Nëse koordinohen dy qeverit, atëherë ka mundësi që bëhet një trusni e madhe edhe nga ndërkombëtarët, po besoj që në bashkëpunim dy qeverit edhe ndërkombëtarët duhet shqiptarëve t'ju kthehen ato adresa, se është pa drejt dikush, unë flas personalisht për vetin, nëse ti e ke shtëpinë dhe i ke 5-6 hektarë tokë, edhe nuk je drejt, i shkon e paguën tatimin, thot, nuk vera ka qenë e thot, nuk ka tatim, dokument nuk lëshën, që ti nesër, ata më grumbullohë tatimin, nesër thot, ma sjell dokumentin që ti ke dasht me pagu, ato nuk ti apin, kështu që nuk je dëshmi. Mirë po, krejt kem varet edhe prej instanca tona, prej organet tona, sa do të ndikojnë të ndërkombëtarë. Po, shumë e vërtet. Ju vetëm se pak ma herët e theksuat edhe një loj mesajji për mërgjimtarët, për vendasët tanë, për populatën në përgjithsi. Qëfar kishit mi ju thënë diasporës, qytetarëve tanë që në ndjekin për mes kamarit? Diaspora, me thënë drejtën, diaspora ka mundësi me kontribu ma shumë për qështjen kombëtare, edhe pse ata vesh janë të punu në drejtim, në ndërtimin e disa shtëpive, edhe kanë mundësi edhe ma tepër. Të po gjendin e ranë ekonomike të shqiptarve të asajane, ata kisha bo një apel që pak të angazhohen edhe ma shumë, njërë që t'japin një vullnet mërgjimtarve tanë, shqiptarë që jetojnë edhe në Kosovë, që të kthehen në vendlinje. Po, një mesazh i duhur që të kontribojmë për të ringjallë atë pjesë, sepse ajo është tokë jona, është tokë dardane, me që padrejtësisht vitet e tëra janë cenuar të drejtat edhe banorve, po dhe vetë kufive tanë, sepse e dim që në të kaluarën e ishim pjesë e Kosovës, ishtë tokë dardane, fisilirë. Drejtor, unë po të quaj drejtor, ashtu më bje më letë të them. Ishte një ndirë jashtëzakonisht i madhë dhe kënaqësi si për mua, personalisht si linë, po gjithashtu edhe për stafin e kanalit Medveç, sot që kishim sot juve mysafir në studio. Gjithashtu ishte edhe kënaqësi imi atje në pjesë e këti emisionet, unë ju përgëzoj për punën që jeni duke bërë për Medveçasit në përgjithësi, shtu që mund t'ju dëshiroj vetëm punë të barë. Ju falënderit shumë, neve ju dëshirojmë shumë shëndet, sepse në këto kohë pandemie,
është ajo më rëndësia është të kemi shëndetin, më pastaj suksese dhe realizimin e gjitha synimeve dhe aty projekteve tuaja si në shkollë, si në jetën tuaj profesionale dhe jetën familjare. Miq të dashur, kaq kishim për sot. Pra me neve ishte në studio zotëri Sadri Emini, zëvendës drejtori shkollës Mihail Grameno në Fushë, Kosovë. Deri në takimin ton të radhës, mirëmbrëmje.